Tani, se të duk ty kjo javë, se ti na premtove dhe që do të fiton të Partizani. Po, premtova, ishe një ndeshje luftuar, ndeshje vërtet, më kështë ndeshje si që mund ishe parashikuar unë. Gjësi në ratë parë do t'i... Kërko njërë ndjezve të stonde për parashikimin e pasos gabuar. Sa tha 2-1? Tuaj më fa... 3-3 thash. 3-3 me 1. Që që tha? Që që tha në radio? Por gjithë ju që në ndishni. Sepse ky hels mundit keqe dhe gjenë material dhe këtu brënda nesh, se dhe ne nuk jemi i fare të pastër. Tha, Partizani, Vllaznia s'ka interes të fito Partizani, se Vllaznia e ka avin ke kampionati. E kupa. E kupa, falë. Se s'doli parashikimi jot? Mo i fitove dhe shokët atë dite. Se po të sotë Vllaznin, Partizani e shpirti në fush. Me kipet e tjera, kjo më lënë të dyshoj. Pa le më them. Vllaznia më të shumë mirë, pretendete për të fituar titullin kampion. Po. Atere. E para do t'i uroj njerë shërim të shpejt e satë malës, ndori kladiku do me ndeshme Partizani. Bërë operacion, operacioni ka bëjë shumë mirë, i urojmë shërim të shpejt e satit. Ne që ishe luftuar, taktikisht Partizani ishe shumë mirë, Vllaznia ishe më mirë pjesë në dytë. Ne që luftuar, barazimi ishe mëse i drejtë, Partizani mori atë pikë që t'i duheshe, sepse gjimon fushë e Vllaznisë është fushë e vështirë. E vështirështë. Gjithësi, unë them që ishe ndeshje e mirë nga në Partizani. Si meresh me shpirtin e kundështare, ti meru me ekipin tëndë, që punke me shpirtin e Partizani, në vërtet që asë i funksionë e Partizani, da dite. Si Partizani, unë të kërkohet e fitore. Ti meresh me shpirtin e Vllaznis, ti ishi me shpirtin e Partizani. Manus, përbëzën dhe balen se herën e kaluar ku isha në studio, u përpëll shumë këj afrimi balet, po shqyqy që shënoj golin e parë në karierë për Vllaznin, se nuk ishte shumë manu. Edate, përgëzën. O Edi, se të gjenë ty të papërgatitur e, Vllaznia e mundi para një ave 3-1 partita. Një sekundë, o zotri, e mundi 3-1 në kupë. Qonë kam të qojtë vitë lenë që. E mundi 3-1 Vllaznia në kupë para një ave. E mundi këtu... Repliko mire ka repliko. Jo, ishi ka më të mbaroj, edhe repliko. Se gjenë manushin. Mos e lëtë mbaroj, repliko një. Po më ti më lërë të mbaroj, e mbundi këtu në kampionat fazë dhe dytë 1-2. Po. Në regu, tani e barazoj. E mbundë në lërë fazë dhe parë 1-2. Kisi po shpike vaksinën e Covidit. Jo, po përse meret me shpirtin e Vllaznis. Po të i ti gjithë bota, ja, tani replikoj që i këzotri. Jemi. Shikoj ekipin tënë. Edhe ngrije zori, se qojnë të eshtur sot. Qa ka do me të? Shikoj. Problemi është e Partizani, me që thua ti, ato lojtarët e veçanë që do të bëjnë diferencen. Më tha dikush i gazetarës, një kolegu i sinematit, më tha, ti e shajtë e Carën, tha, në emision live, tha, po Carën, tha, do mbajtë mënë si lojtari vetëm, që në 110 vjetë derbi, Partizani Tirana, i ka bërë kërgën me themër Tiranës. Me finte, po. Po, me finte. Po e bugur është, shumë e bugur është dhe kjo. Me pozitive, me levdu. Me, ti e kishe kritik misore, në doso ke kërtove, se ti nuk shanë njerës. Po, po, për shumë, ja, e kam të akademia, për në të funcionin akademia, edhe e redi më të përnë të me melli, po të ishoj, gjithë ka në majtë, kur fillojnë në karierë, fillojnë gjithë sulmus. E da që i nevujnë për sulmus. Këtë se kuptojnë. Qa ndodhë në redi? Me mellë. Nuk e di.